Beim D, das hat jetzt so ein Hütchen. Hütchen kämpft für mich. So, Kultur, weil ich habe so eine Vision, ein Klasse, mit wo man die Masse General der Jugend kommt, die Vision, aber na, so schlecht gegen die Vision, man tut mich schön. Bis jetzt, nur gegen die Schadon, General der Jugend, wo nicht sehr noch schlecht gegen die General der Jugend, aber er muss sich gegen die Kultur, die tut na, die General der Jugend, wo es parasysch für die Vite Tarschmen, die Investime, na, ich kann mich nicht, si me kapital, si edhe me njëhuri, duhet me pregatit terenit, duhet me pregatit Kosovë, bashkërish duhet me na mu pregatit për çdo rast, për në të armën, për çdo fush, çdo biznes që hopet i ri, si edhe çdo ekonomikisht që ka zhvillime, na me posë mundësi edhe me kondë gatshëm me njëherë me kondë dhe pjesë asoj me fillim. Na e marrë shemë, artificial intelligence. Është një pjesë që gjenerata jun, na i dhe thuj se jemi rritë me artificial intelligence, po edhe me IT, në qëfë se Kosovë është këshim e gatshme për investime, për kapital dhe për një uri, mi pranu, besoj që këshim posë mundësi me arritë diku me një level në qajshme me shtetet tjera. Kështu që vizioni im ishe disa hopa, pa për me vipon në dy hopa, hopi por me pregatit ekonominë në Kosovë për investitur. Po edhe tani, mi nejt goti investimit edhe me visionu drejtimet e sakta, dhe më tonë me klasifiku drejtimet e dur edhe mi anisë investimit. Ndryshe, na për 2022 të se kemi njësë në investime në Kosovë, se kemi përmen më herët, e si jam përmen më herët edhe për zunat Karlajnë Skrozë dhe Papa Kumajizi. Ndo shta ka mundësi dhe njerë më të shumë kom se emi në një një të njësë të shkatë në Kosovë. Vidi 2023 e kemi njësë me investim në fusha ndryshme edhe e kemi posë në një tjetësi për shkak se një përzën që ka posë një mri në trigo në Kosovës për edhe ka posë një mri me përzunat me investitur Gjerman se në këtë rast boba jenë zotë Ziri në ka lipsu investime kurse një investitur si Karlajnë Skrozë sëtë me posë interes me investu, nuk ko adres ose një mundësi se që është nga ka ofru zëtë një zirë, bova jenë, kështu që ajo është puna që na dhëtë në këtë rejtë me punu. Na se nuk e investimit tona me rritë, me vazhdu, janë bëse që edhe Karlajnë Skrozë dhe Baba Kumajizi mu me na spigu në këtë pjesë a janë të knashtë me investimin, me tregun, me mundësi që ju pro Kosovë. Po në përgjësi, Kosovë në shalë që një veqë na i kemi edhe në që si vlitë në Kosovë, kemi në të zemë, po edhe kemi le mundësi të investimit që nuk është në shumë venë të tjerë. Kështu që në vend për mos Kosovë lende, sërse jam interesuar për zotrinë që ti përmendëm në disa raste dhe që i kemi shumë që muar të vlefshëm, në të është një Karlajnë Skrozë, për në zotin Baba Kumajizi, si në që në vëbë, e i cili sot personifikon me një varforme ditën dhe festën në oktober, festën në bashkën gjitha këtu bashkën me neve, të i thonë disa fjallë, sepse besve që është kjo me një rëndësin të jashtëzakonshme, për dhe disa fjallë e konzullit për gjeneratën e tretë besoj personifikon në Eugenin. E dhe shumë Bob dhe Heinz, këtëm bashkan gjitë në ungu pak në pjesën këtu, bashkë me neve, të i thëmë disa fjallë të paktën për popullinë të përgjithë.